kur nuk bëhet Gjermania edhe Anglia së kështë gjashtë gjashtën dy superficin kampion botënore në Angli, Gjermoni, neja aja bre, nëse kje bre Angli, Gjermoni. Atje bubi qartan ka Beckenbauer ju dhe futbolin. Kur nuk bëhet Brazili shrokon atëre, tra e cana dhe sënë dhe sëmente pele, 3 kupat botës, 2 kupat Amerikës, 1283 gola pele. Kur nuk bëhet më Holanda shrokon dhe nësia e në Johan Kruvi. Kur më Prishtina s'ka shonë sa më bu kushukon Prishtina. Kushukon Prishtina më zërsht, zërsht më mëse zuti për lopë, për leke diçka si talent, për lopë e histori, shtirë me mri, me mri ri. Më Mohamed Ali s'lejnë më. Boks Mohamed Ali më zuti s'ma mërme në që lejnë, pëse Një Muhammed Ali li, 50 të shku bërë, më shku në Vietnam, më rëdiftu, shto, së shku e kështë i bërë, kështë bërë, kështë shabu. Muhammed Ali s'lejnë më, boks, edhe etë sa në dhe cënë dhe zëmen të pelle, futbol më s'lejnë, sa e ka më shumë kupa. E di kur shiku një pop në ala, mesi, mesi, pleshti, mleshti, vishta, pishta, shërët, zuat, zuat, për alë, për s'ko shumë sa me me kalu pelle në kur, kur edhe s'ko s'ko me kalu. Se kejtë bërë të bërë, s'ka mujt me mujt pele. Kajt reputacioni botës u botë që këj pele ka mujt Brazili kajt reputacioni botës dynja. E të mund mesi kajt botë në Argentina s'ka shonsa. 2000 të të meshin kampioni botë në Fransë, 3 gola mujt i Kroasia dedje u kollu të mujt i këtë mesin në Argentina, edhe një kampioni botë në Argentina, një mujt i një gola dhe mesi edhe e rëpishpije, kure po FIFA se FIFA mantika. FIFA është e madhe, FIFA e ka kajt botë në dole. I lo futbol. FIFA kush dhe më shku në varë, FIFA, në kushtaj kush dhe më shku në varë, po FIFA e në redit kërë më shku në varë, FIFA në redit, ju kush dhe më shku në referu është edhe bërë, FIFA qënë, e FIFA ja dhe tyja mu e dikon, FIFA pe që mu e me në gazeta, që ku më zhjo futbol, FIFA dhe në Brazilin, Meksiko, Rëgoj, Argentin, që anë e nëjdanë, e këmi e që është Argentinës, edhe FIFA e ka një muja, një muja va të upna, tak, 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 FIFA ja dhe tyja mu e dikon, FIFA e dhe në toja la. Tjetra, përmja që të upnartë,